ta kuptojmë se si është jesh i verbër në një shtet të verbër. Realisht, kërë ka ndodhë mu rasti me djalin, e kam kuptu në anën që atër kom thonë, vërtet nuk ja pas në ditë sa duhet. Edhe kërë kom shku me operu djalin të Turqi, kom thirë në anën telefon të qajtë, kom thonë në anën që tash po ta di. Edhe vërtet, nështë e nuk o që si ja kom ditë, po edhe me kom vetë me një problem, edhe me pas fëmin, ishë vërtet shumë ranë. Ju kësha lutë studenta verinisë në përgjithsi, ju ka dhënë Zotë gjithat mirat për ledzim, ledzoni, mësoni, studioni, se unë qëtë mungese kom që më ka përvud, në më thonë Zotë i për ledzimit, unë sot me marë shikimi i syve, unë prapë kësha vazhdu me studime të reja. Kur nuk e kam lutë Zotin për të pamë në syve, sepse baj lutje ndaj Zotit për gjithë shkan jetë, po për të pamë në syve nuk kam baj lutje, se nëse nuk du të ishën këtë gjendje, unë nuk do të kisham rikë. E për djalin e kom bërë lutjen.